Historia shqiptare në rrëfimin historik të historiografisë shqiptare jo rrallë ka krijuar keqinterpretime dhe keqkuptime. Si shkencë e zhvilluar në kohën e vrullit komunist për teren, ajo e ka marrë barrën e ndërtimit të një rrëfimi të ri për të vjetër. Me disiplinë gati-gati ushtarake dhe në funksion të një ideologjie ekskluziviste, ajo e krijoi rrëfimin e vet përmes një qasje esencialiste kërshi historisë. Kushdo që e sfidonte, shpallej antikomtar, po te ishte shqiptar, ishte edhe trathar. Burgu komunist kishte ditare shumë të vogla për dritën e shkencës jashtë mureve të shtetit e Enver Hoxhës. Kosova ishte akoma me keq. Ajo e merrte të gatshëm këtë material. Shqiptarët që jetonin të ndarë i bënde bashk dieta ideologjike që u servoi. Por, ndërkaq nga një po krijoheshin dy shoqëri, se cila me përjetimin e vetë për historinë, për gjuhën dhe kombin. Do të duhej të binte komunizmi në Shqipëri dhe të çlirohej Kosova që të bëhej i qartë ndryshimi dhe i rrokshëm moskuptimi. Për historinë, ky ishte momenti i përballjes me vetveten, për historianët me të vërtetat historike të munguara. Prandaj sot në Tiranë-Prishtinë ku gabuam, të ftuar kam një historian. Ai është sfiduar dhe i ka sfiduar këto konstrukte historike. Ndërsa ne do të sfidojmë për ngrehen historike shqiptare si tërsi. Mysafiri imi sotëm është Pëllumb Xhufi, historian. Zotri Xhufi, mirë se erdhët në këtë inspektim të kompleksit historik shqiptar. Këtë intervjist do të anisi me një tokë fjallësh të fundit kompleksi historik shqiptar në funksion të arsytimit të bashkimit kombëtar, që do të flasim në më vonë në këtë intervjist, por me gjitha të duhet të tajtojmë atë që ju keni thënë, se shqiptarët, ku do që janë, e kanë një histori, një kulturë dhe gjithë shka të përbashkë. Dhe nuk ka histori të veçanta, por është një histori. Ku e argumentoni këtë dhe pse? Po, në rrath pare e argumentoj në faktet historike, në të dhënat gjuhësore dhe në fenomenet kulturore të cilat janë të përbashkëta për shqiptarët kudo ku ata jetojnë, në veri të Shqipërisë apo në jug të Shqipërisë. Për shembull, po them një fakt të cilën kolegët gjuhëtarë kanë nënvizuar shpeshherë, që këto dialektet që janë sot në zona të ndryshme të arealit shqiptar, apo jo, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, nuk kanë qenë kaq të thella dikur. Mund duket e paradoks, po në qoftë se ju lexoni, të thella kuptoni të dallueshme. Jo kaq të dallueshme, kanë qenë më afër dialektet se që janë sot. Për shembull, në qoftë se lexojmë autorët e vjetër, Bogdanin, Buzukun, do shohim që aty ka ca forma të cilat janë shumë të ngjashme sot me, po themi, me dialektin e jugut. Për shembull, fjala ëngjëll. Bogdani nuk thot ejl, si thon sot për shembull në zonën e Shkodrës, në atë areal. Bogdani thot ëngjëll, i vë dhe e madje, do të thon, një që do shite do thosht një hipertosk, jo një tosk, po hipertosk, apo fjalët të tjera, për shumë, thot që mos të në bastardone të gjuha jo, mos të në bastardone të, kjo forma me në, është tipike jugu, po me sa duket ka qenë mbar shqiptare, formë mbar shqiptare. Pra, nuk besojt skandalizoj njëri, duke thënë që në një lexohet më kollaj Bogdani, po themi se gjerë fishta në momente
po themi, të caktuar ku gjuhë fishtës bëhet tepër koklavitur për një që s'është mësuar, që nuk është i asaj zone. Po nga ana tjetër është historia që i bashkon shqiptarët, duke lënë më njën vitin 1913, apo jo. Ska pak kontradiktore nëse thu që dialektet me gjitha të kanë qenë fuqimisht të përbashta dikur, po tani... Po tani janë të dalushme? Po, janë zhvilluar, mos harrojmë që ka ardhur një pushtim 500 vjeçar pasaj në të cilin ka ndodhur shumë fenomene jo normale në këto treva tona. Për shembull, jo vetëm në aspektin e thellimit të ndarjeve, po themi, dialektore, edhe krahinore, se kjo vjen sigurisht si rrjedhori, po kjo ndodh edhe edhe në fushat të tjera. Për shembull, ne kemi fenomenin e asimilimit etnik të shqiptarëve. E pranojmë të gjithë ne shqiptarët që territori që banojmë sot është që rezultati i një procesi rrudhjeje, e ka thënë profesor Çabej, e kanë thënë dhe shkencëtarë të huaj të mëdhenj, por kjo na është me fakte, na rezulton me fakte, ne shohim se sot e kësaj dite dhe ju e dini çfarë po ndodh në luginë e Preshevës, çfarë rrudhje ka ndodhur qoftë edhe këto 30 vjetë të fundit, të themi, ose në zonën e Malit të Zi, apo jo, që rrudhet faktori shqiptar gjithnjë e më shumë qoftë për shkak të emigracionit, por dhe të asimilit, ka pasur procese asimilimit të fuqishme në veri. Mazika që janë dhe në Greqi, ma të fortat. Edhe në Greqi, ka qenë dhe në Kosovë, se ka qenë kone Dushanit ishte me nenet e kodit Dushanit, kush nuk hynë në kishën sërbe dhe ndronë emrin, ripagzohet, a i vritet. Kosovë ka pas një rezistencë më të madhe. Ka pas rezistencë, po ka pas edhe procese të tila. Në më thënë, shqiptarët në dokumentat, duke filluar që nga shekulli 11, dalin me i shtrirje të jashtëzakonshme, dalin deri afër, po themë, kufive të Bullgarisë. Në jug shqiptarët i kemi, po them që në shekullin e 11-12 dali në Peloponez, nuk pritën atë ikjen e madhe të shekullit 14, po i gjejmë edhe më herët shqiptarët në këto treva. Dhe ka ardhur, sigurisht duke urudhur. Arsyet, mund të shpjegojmë dhe arsyet, po letë themi atë kryesoren që duke qënë Shqipëria një zonë zingjirë, ku kalonin të gjitha dinamikat e mardhenje me dislindjes e përëndimit, jo për në një rol të veçantë, ose për në një, si të themi, kolokacion veçantë Shqipërisë, po këtu ishte e malkuar apo e bekuar rruga Ignacia, ishte geopolitika kështë e shumë rëndësi, atërë, jo si sot, se sot distancat nuk vlenë. Atërë, bëjë logari, si shkoj nga Roma deri Konstantinopoj në rrugën më të shkurtër, më të sigurt, dhe ishte rruga Ignatia. Dhe ne kemi ndruar në këtë vënd kanë ardhur, vetëm brënda i shekulli, numërojnë 34 pushtues të huaj, shekullën e 14, 34 pushtues të huaj. Imaginoni, qarë ndodhë kur të vjen një pushtus, vjen tjetëri, nuk ke procese situash autoktoni, zhvillimi, po jene vasim. Të stabilitetit vetë. Kur njët një ka kësi probleme, atëherë vjen logik shumë konstatimi se edhe nuk ka as përjetim, as rrëfim historik të njëjtë. Ka dalime në sësi, jo vetëm sësi rrëfejnë, por dalime edhe në raportin me pushtusin, edhe se si trajtohet vetë pjesa e ti karshi sundushit pushtusit e cilin e ka përjetuar. Qoftë Kosova, qoftë Macedonia, qoftë Shqipëria, apo Qamet. Dhe si mund të kemi një histori për bashkët, kur i kemi këto raporta me historinë, këto rrëfime? Një histori të për bashkët nuk mund të flitet në periudat e hershme. Kur s'ka pas shtetë. Historinë e përbashkët e bën shteti. Kur një kom vjeton në kufit e një shteti të organizuar, sigurisht historia është e përbashkët. Sepse në qoftë se luftohet, po themi në veri, do vidhja i jugu do rekrutohet se bën pjesë në ushtrinë e tjera. Do më të kjo i përketë kove moderne. Por ajo që është e përbashkët është që ne të huajt në identifikonin si shqiptarë. Qoftë në Kosovë apo në Malzi, në Tivare, në Ulqinë, dhe deri në jug, deri në Qamëri. Dhe është një rast jo i zakonshëm që në kone perandoris Bizantine,
ku kemi qenë 10 shekuj, jo pak, nga shekulli 4 dhe shekulli 14, ne harojmë që kemi qenë në perandorinë bizantine, edhe pak është studiuar kjo periudhë. Bizantinët ndryshe nga me popujt e tjerë, të cilët i shkrinin, nuk i emëronin fare, sepse i quanin Bizantin, i quanin Romajo, i Bizantin, Bizantin, për shqiptarët jo. I quen me emër, i dalojnë gjithmonë shqiptarët, dhe kur flasin për ushtrinë e tyre, ku kishte nga nacionalitetet të ndryshme, i dalonin shqiptarët, kontingentet shqiptare, albanoj, i dalonin. Kjo tregon që kë ka qenë një popull i lashtë që vjen me një, po themi, me një profilin e vetë, nga kohët e më hershme, natyrisht, kishte një prestigjin e ti, kishte një emër të ti, dhe dajti kishte edhe një qëndrim, një qasje të veçanë. Dhe ne na e thonë dokumentat fare hapur, që shqiptarët, më sakt, perandoria bizantine me shqiptarët, ka pas marrëdhënie aleance të vullosura me traktate synthikais, e thot në bizantinisht, me traktate të posaçme. Këtu vërtet nuk ka pas një shtet unitar, po ka pas princër, të cilët... Okay, ashtu ka funksionuar me feudat. Me feudet të cilët, natyrisht, perandoria bizantine i jepte na një rog, i jepte na një patllake, na një dekorat që ne vdisnim, edhe në nomenklaturën bizantine sebast, proto sebast ishin titull të tillë, dhe i jepte një detyrë, që ti mbaj rrugën e Gnatia, do më thënë, të lirë që të kalojnë karvanit me ushtar, me mallra e tjera e tjera. Kjo ka qenë... Mirë, profesor Xhufi, vetëm një çështje, me qenë se po flasim për një histori me rrëfimin e një historiani, por me gjitha të kemi gjithashtu mranda historisë disa pushtime, edhe ato pushtime nga perandoria. Te po nalim, këse kjo mesjeta është jo shumë e seruar, po sidomos është e seruar kjo çështja kur perandoria Osmane e merë përsi për po themi bashkjetesën, sundimin me kombet e vogla. Në këtë pikë, me që po flasim për një historie, vetëmja periudhë historike, që realisht i rrethon shqiptarët dhe i fut mranda, është mranda perandorisë Osmane. Ma thuaj, gjatë kësaj periudhe, shqiptarët kanë bashkjetuar me perandorinë Osmane, dhe apo kanë qenë sunduar nga perandorinë Osmane. Pra, syse këtu janë momente që spaku në këtë shekull do t'i balavaqoj me një të vërtet. Dhe pastaj, po këthemi që kur jeton mranda perandoris, ose si sunduar, ose bashkjetes politike, dhe kur ikë prej saj, atër fillon me kriju edhe mitin. Si që ka ndodhë gjatë perandorisës ma në miti i Skënderbeut. Të themi, spari të përgjigjim të kjo, ose të asherojmë këtë qështje. Si ka qenë raporti i shqiptarve me perandorinës ma? Ka qenë një raport që paraprakisht ka qenë me perandorin Bizantine. Pra, ka qenë një vënd i sunduar, ku ligji vinte nga Konstantinopoja, nga Stamboli, në këtë rast. Ka qenë një vënd ku paria vëndase pjesërisht u integrua në strukturat e perandorisë Osmane. Mas shumë ti, nga gjithë regioni. Jo, mas shumë vit, i ke që në shekullin e fundi shekullit 14, ke nga familjet Muzaka, Skurat, të cilët janë islamizuar dhe kanë fituar poste në administratën, po themi lokale, i kemi Sanxhakbej, i kemi Pashalar, dhe aqë më shumë pasaj në kohën kur, dhe kjo fillon mas shekullit 17, kur kemi një islamizim masiv të popullësis. Pra, si mund të qoni këtë për ju? Bashkjetuse politikisht, apo sunduse mbranda perandorisë? Më thash, sunduse është një, që nga momenti që ligje e bënde Stamboli... Po pse njerëzit kryesor shqiptar kanë qenë në pushtetin Stamboli? Si mund të qojmë ata? Po ju së më pytët mua në kone Bizantit, edhe unë mund të tregoja emra generalisht Bizantin të shkuar, të cilët ishin afër perandorit Bizantin, madje në njerë ishin dhe dhëndur të perandorit Bizantin. Nuk ju shuta për faktin se nuk e di mirat për ju. Është e njëta gjë. I njëti model, e njëta skem. Problemi që soli perandoria Osmane, ishte kjo përplasje e madhe me
me një qasje të kahershme të shqiptarve në raportet me botën perëndimore. Duke qenë perandoria osmane e projektuar drejt perëndimit me qëllim pushtimi, kuptohet, shqiptarët proceset po themi edhe të islamizimit, edhe proceset e organizimit të shoqërisë shqiptare, i vuri në funksion të këtij projekti të madh, targetit të madh që kishte, pushtonte perëndimin. Dhe kjo natyrisht ndikoi edhe në aspektin social, ekonomik, të vendit kulturor, gjithashtu të vendit, dhe perandoria osmane i dha rëndësi të madhe që këtë popull që ishte në një limes, ishte në një kufi tepër delikat, kritik, do thosha, me perëndimin, këtë popull ta kishte sa më afër vetes. Dhe tu ka pasur procesi islamizimit, ka pasur, si thua, edhe me dhunë ekonomike, themi, edhe me dhunë politike. Po pse s'ndodhi me vende tjera, për shembull, me Hungarinë, me s'ka ndodhur me Serbinë deri diku një pjesë e saj? Po. Ka ndodhur në Bosnjë, siç e dini, ka ndodhur edhe Bosnjë. S'ka ndodhur me Bullgarinë gjithashtu. Nuk ka ndodhur sepse Bullgaria dhe Greqia nuk ka ndodhur me Greqinë. Me Greqinë ka pas raporte tjera. Ta zemi, me Patrikana është tjetër, nuk ka lidhje, po nuk ishte rëndësi, thash, Greqia në pikpamje geopolitike, sepse Greqia nga perëndimi, nga brigjet, po themi italiane, ishte shumë larkë se që ishte, po themi, Otrantua nga Vlora apo nga Durrësi. Kështu që, prandaj, i mëshova aspektit geopolitik, që Shqipëria e kishte këtë dhe Skënderbeu. Një digresion të bëjë që është interesant. Interesant që në vitin 1999, Clinton, kërë arsytoj bombardimin, më falë për shikusit që e bëna digresionin ma, tha që Shqipëria dhe Kosova janë një vend ku geopolitiki, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, geopolitika është shumë rëndësishme, është një vend që ndanë ortodoksin, muslimanin dhe pjesën katolike, dhe ka arsye tjera, dhe është kjo logikë e cila është... Ka qenë edhe në vitin 1999. Unë s'dua të citoj një, po them, një udhëtar të vitit 1308. Është i botuar në latinisht teksti prej kohësh, i cili thotë që për atë që do të shkoj nga Roma e vjetër te Roma e re, në Konstantinopoj pra, me ushtri të mëdha për ta pushtuar pra, si që ndodhi praktikisht me kryqëzatat, rruga më e përshtatshme është nga Brindisi me anije, zbret në Vlorë dhe në përmjet rrugës Egnatia arrijet shëndosh e mirë. Do më thëmë, dhe ata i bënin logaritë. Nuk mund të nisi ai nga Peloponezi të themi ose të zbarkonte në Peloponez, që ishte një zonë pa rrugë, pa këtë rrugë e kishin bërë romakët që në shekullin e 3 pa erësre, dhe ajo vazhdoi deri në derivon, deri në epokën osmane, pati rëndësi të jashtëzakonshme. Mirë, Egnatia. Për faktin që kemi qenë në dy perandori, pastaj edhe më vonë, por këto dy perandori që kanë sunduar me shekuj, si është mundur që kemi mbijetuar edhe gjuhën, me pak fjalë. Po. Profesor Xhufi, më thuaj, si ka mbijetuar kultura, ajo që ka mbijetuar, si ka mbijetuar gjuhën, si ka mbijetuar doket, si është e mundur për kaq vite mbi, po themi, 1000 vjet pjesë të, po themi, të sundimit. Po. Pse kemi mbijetuar? Pse popull i vogël kemi qenë? Po, ka dhe tjetë popull i tjerë që kanë mbijetuar. Jo, them Baskët. Edhe Baskët kanë një histori jo fort të ndryshme nga shqiptarët. Kanë mbijetuar, kanë një karakter, kanë një identitet shumë të fort, dhe ata nuk kanë pasur, po themi, letërsi, që të... të shkruani në gjuhën e tyre, flisni në gjuhën e tyre, flasin sot e kësaj dite në gjuhën e tyre. Jam popuj me identitet të fortë, se vinë nga lartësia, dhe kjo është një provë, po themi, e hershmërisë popullit tonë. E dyta është që në pushtimin Osman, nuk duhet ta kuptojmë si një ndërprerje të historisë, se ka që e thonë dhe intelektual të shquar tanët këtë që u pushtua Shqipëria nga Osmanët, pushoj historia. Dhe këtura perdja, po themi, perdja e Churchillit që thot, dhe nuk vazhduan lidhjet me perëndimin. Këto qytetet shkodra, Tivari, Ulqini, deri sa u pushtuan dhe ato 1571-in, Durrësi, po Elbasani, po Voskopoja, Prizreni, kam pas lidhjet, vazhdoni lidhjet e vjetra,
Shkonin në përtregjet e Italisë, në Venecië, në Trieste, shkonin në Ancona, shkonin në Bari dhe vazhdonin në tregtin. Klerikët tanë, katolik, vazhdonin shkolloheshin, shkolloheshin në shkollat klerikale apo jo të Italisë, në seminaret e ndryshme, në kolegjet e ndryshme. Pra, lidhjet kanë vazhduar, nuk ndërpreh dhe nuk duhet kuptuar si kur këtu tani ndryshoi gjithçka. Dhe Perandoria Osmane në thelb, në thelbin e saj, po të kapim disa aspekte, për shumë organizimi i Perandorisë Osmane, ajo me, po themi, me sistemi timarit, sistemi feudal ushtarak i timarit, është i huazuar tërësisht nga sistemi pronjës bizantine. Dhe fuqia e shtetit Osman bazohej në dhënien e një prone që i jepej filanit, një pron, me një detyrim të caktuar që kur thrasun sultanit, i do vish me një grup ushtarësh në luftrat që unë do bëj. Dhe kjo është e dëshmuar tek ne. Po ky është një sistem i vjetër bizantin, do më thënë, nuk kemi shkëputje të historisë, pavarësisht se vjen një pushtues me një fe të re, apo me një fe të panjohur, dhe si të thuash, janë nështron këtë vënd dhe këtë popull interesave të ti, të mëdha, apo e të pushtimit të kretë Europës, por jeta ka vazhduar, lidhjet kanë vazhduar, dhe ka një rënje, pa dyshim, ka ndryshime, ka një realitet të ri sociokulturor në Shqipëri, kjo është e pamohushme, por kanë qëndrat, kanë ngelur në vëndet e zhvilluar. Mirë, gjatë kësaj periudhe historike nuk kemi pas mitizime, pra sy se kemi jetu mranda Perandorisë, edhe nuk është lejuar se Perandoria ka qenë aq e madhe, sa, por kur fillohet konformimi, atëherë ekziston një kultur idealiste dhe, po themi, një mendim edhe politik, edhe kombëtar i rilindasve që krijojnë mitin. Krijojnë mitin, një, për të distancuar nga Perandoria, dy, për të krijuar, sigurisht, miti është për të mobilizuar dhe për të krijuar një tarmë. Ky mit ka jetuar gjatë, është përforcuar nga komunizmi, është përforcuar në Kosovë gjithashtu, mirë po, ka libra të ri që kanë bërë përpjekje për të shmitizuar mitin e Kastriotit, ose Gjergj Kastriotit. Edhe në Shqipëri, në Kosovë, endes ka guxim intelektual dhe politik për shmitizimin e mitit Skënderbeut, pra arsye se shteti ende nuk ka përfunduar dhe besoj arsyen pse, po në Shqipëri, për shembull, ekzistojnë autor të cilët kanë shkruar, që janë publicist, kanë shkruar për... Po. Ose bëjnë përpjekje për shmitizimin e Skënderbeut, duke njegur rrugën e Bernd Fischerit, Oliver Schmidtit dhe Natalie Clare. Çfarë mendon profesor Xhufi për këtë? Unë mendoj që Skënderbeu është gabim i madh të quhet një mit. Skënderbeu ka qenë një realitet i cili është dëshmuar me arka të tëra me dokumente arkivore në radh pash. Nuk është vetëm Barleti dhe, po themi, kronist të pafund bashkohës Skënderbeut që kanë shkruar për të. Por kemi dokumente arkivore mes të cilave dhe shumë dokumenta autentike të shkruara me dorën e Skënderbeut, njifte italishten, njifte një italisht elegante madje, thot një milanes. Ky njef një italisht elegante, ishte i shkolluar dhe ka shkruar dhe letra me dorën e ti. Edhe pse i shkolluar në Istanbul, unë sot po ndëgjoj se Skënderbeu ka fol italisht. O bori i Istanbulit, i sultanit, ka qenë i mbushur. Ka i qenë me piktor venecian, me mësues, me instruktor, ushtarake, me të tjera. Nuk, si që kishte Gjerman në shekullin e 18-19, buiste nga, po themi, nga ushtarakët gjerman, po edhe nga instruktor që mësonin fëmijët e pashalarve, vezirve të tjerë, kështu kishte që në fillim. Kështu që kemi vetëm nga arkivi Venedikut, ne kemi 25 vëllime me dokumenta të botuara, po vëllimet janë nga kaq, për Skënderbeun, që kanë të bëjnë me Skënderbeun, mes të cilave dhe shumë nga ato dokumenta janë letra që Skënderbeu ja çonte dogjit Venedikut, apo jo, ose letrat të tjera nga arkivin Napolit, që ja shkruan dhe mbretit të Napolit, apo me papatin djerë që ka pasur me 4-5
papë të ndryshëm ka shkëmbime letrash dhe mesazhesh, kështu që është një realitet, nuk ka për në një princ mesjetar, jo në Ballkani jo, po them edhe në këtë zure Hungarin, edhe në Hungari, nuk ka që të ketë një mas kaq të madhe materialesh autentike, arkivore, të cilat janë dokumentat pa... Dorën zemër, mitizimin e parë për Skënderbeu në ka bë vetë Evropa. Të jemi të qarë. Mitizimi, pa dyshim, pas edhe të ne është mitizuar, mas vdekjes së Skënderbeu, sepse Skënderbeu ishte, sidomos mas vdekjes së Hunjadit, 1456, Skënderbeu ngeli vetëm hero kundër Osmanëve, dhe këtë e thonë dokumentat e papatit, ai ka ngelur vetëm Skënderbeu, si një muri pa kapërcyshëm, thot Papa Kalisti i tretë, muri pa kapërcyshëm që mbron qytetrimin evropian nga invazioni Osman. Kjo u vërtetu më vonë kur Prandoria Osmane shkoi deri në Vjenë. Padyshim, kështu që Skënderbeu ka qenë padyshim një realitet dhe fitoi një autoritet aq të madh që mbas ti shqiptarët identifikoheshin me Skënderbeu. Skënderbeu kthye në strumbullarin e ndërgjegjes kombëtare të shqiptarëve. Dhe un po them vetëm janë dhe historira, ndoshta edhe zbavitse një qikë që shqiptarët, ashtu si sot, kur dalin jashtë, shpesher identifikojnë veten, kur shkojnë po themin Itali, dikush thot që unë jam bashkabdhetar të zëm iglitares, po themin, dakord, dikur që ashtu. Sot ka emra të shquar të tjerë, lojtar nga Kosova, po e, bëhet me njerë asocimi, që ky është shqiptar, a, ky është bashkë. Në atë kohë, e identifikoni veten me Skënderbeu, dhe them vetëm dy histori, nga viti 1595, ka qenë një Mark Gjini nga Lezhë, i cili organizon të kryengritje anti-Osmane në Shqipëri, dhe në një letër që ky i shkruan dhe dojit Venedikut, i thoshte, baba im ka qenë kushuri me Skënderbeu. Si ishte e vërtet, as pak. Mirë, po ishte një mënyrë prezentimi, ishte një pashaport. Edhe sot, të në tonë, kontekstualizohen shumë gjëra. Të them një rast tjetër nga jugu i thellë, nga Peloponezi, nga Mani, një Arvanitas, një shqiptar, po jemi në shekullin e 16, tash, me që ki shkuar familja ti që në shekullin e 14, i shkruan dhe mbretit të Napolit që të njëjtën gjë. Familja ime është kushërin e Skënderbeu. Xhufi po e përdor termin shqiptar, shteti shqiptar, në një periudhë kur kanë ekzistuar feudet ose fiset. Është për dokumentuar se shqiptarët kanë një përjardhje dhe emri që e përdor i takon asaj kohe, apo... Kur them shteti shqiptar. Ose shqiptarët, ose... Unë them për një konvencion fjale. Për një konvencion bisede, po. Po, natyrisht, shteti shqiptar në forma primordiale ka ekzistuar. E qartë. Principatat vogla, ne kemi të dëshmuar. Për të sharuar... Padyshim. Për të sharuar opinion. Mirë, kur po flasim të miti, atër, mitin e kuptojmë kur e dojmë një përbashkësi, një frymëzim e tjera. Po, një model. Të një model, padyshim. Ai ka jetuar gjatë e mitë. Por mirë, qëta duhet sot, ose pse duhet të përdorim mitin e Skënderbeu në këtë kontekst kohor, kur konteksti kohor është këtë diçka tjetër. Dhe miti i Skënderbeu, cikur është i vjetruar, i panevojshëm. Shikoni... Edhe pse kemi mënyra tjera të përbashkuse, për shembull kombëtarja, muzika, janë gjëra tjera, cilat e kryjnë funksionin e mitet dikur. Shikoni, miti i Skënderbeu është përdorë fuqishëm në kohën e rilindjes së madhe. Kur dile nga një periudhë 400 vjeçare të sundimit Osman, kur populli shqiptar, do me thënë, dite me plagë, të themi, nga 400 vjetë sundimit Osman, kur kishte hyrë me dy fe dhe dilte me tre fe, madje me katër fe, duke përfshirë edhe, po themi, edhe bektashizmin, kështu që miti Skënderbeu të bë një mit përbashkues, kishë një rol përbashkues për këta shqiptarë që ndanin fetë të ndryshme, ndanin krahinat të ndryshme, ishin nga krahinat të ndryshme, dhe Skënderbeu ishte një objekt, po themi, një simbol që unifikonte dhe që mobilizonte. Pra, ka qenë një
epok e madhe e rilindjes në të cilën kjo figurë duan, kjo ka ndodhur edhe me popoj tjerë, mos harojnë dhe me popoj tjerë që herojnë e kove të shkuara, janë, si thuash, janë ricikluar, janë promovuar për të arritur një qëllim politik. Qëllimi politik e emancipimi nga perandoria Osmane, po kush na bashkon? Dhe jo rasisht një figurë si Skënderbeu i cili në pikpamjen fetare kishtë ndruar tre fe, apo jo? Ka bërë 20 vjetë si ortodoks, ka bërë 20 vjetë si musliman, ka bërë dhe 20 vjetë si katolik. Përveç historisë lavdishme ti, edhe kjo, edhe ky fakt se duhet ta konsiderojmë këtë që feja luante një rol të rëndësishëm në fatet e popujve, sidomos në një kohë të nacionalizmave, ju e dini kur shifej dhe edhe besimi fetar dhe shumë pësime që ne kemi pësuar historike, lidhen dhe me këtë, si thuash, me këtë ambiguitetin fetar që ne kemi, që jemi të ndarë në disa fe dhe në Europën, po themi, të shekullit të 19, këto gjëra vjeshin edhe në fillim të shekullit të 20. Dikush thot edhe sot, do të thënë ai klubi i krishterë, bashkimi evropian, ka ide të tilla që hidhen, po te dikush të paktën forca të caktuara në vendet evropiane, ne e dim te këto forcat e kryesisht forcat e djathta, kjo çështja e fes, e përkatësisë fetare, sillet si arsye për të penguar afrimin e vendes si Shqipëria që është një vend me fe të ndryshme. Mirë, në qoftë se kombi është konstrukt njerëzor ose intelektual elitar për një lloj përbashkësie, që është e kuptueshme, por para asaj gjuha ka qenë ajo që ka qenë i vetmi element që ka përbashkësuar shqiptarët. Jo elementet tjera, bile feja në momente ka qenë problematike. Po. Si mund të mbijetoj ose të jetë kaq përbashkues një komb vetëm me një element, çfarë është gjuha? Pra syja se feja dikur ka qenë problematike për me kriju këtë përbashkësi. Ju e thatë, Baton, që gjuha është elementi numër një identitari shqiptarve. Dhe të huajt, po them në kohët me cilat merre mu, në mesjet, është interesante që shqiptarët, gjë e parë kur identifikonin, ai thoshte shqiptar, do me thënë albaneze, po e themë. Për nga gjuha, thot albaneze, per la lingua. Do me thënë, është shqiptar për nga gjuha, nuk thot për nga veshja, ose po të themi për nga feja, si që mund të thot për popujt e tjerë, po për nga gjuha. Gjuha ishte një faktor shumë i rëndësishëm identifikimi që në mesjet në heshme, pa ardhur Turqit Osman, sepse edhe atere shqiptarët ishin të ndarë, mos harrojmë që ne kemi qënë nga koha kur nda kisha në kish katolike dhe kish ortodokse të lindjes, ne kemi qënë të ndarë. Një pjesë veriore që ishte katolike dhe një pjesë jugore e cila ishte e besimit të ortodoks. Edhe në ato momente, situash gjuha ishte elementi identitar numër një me cilin identifikonin të huajt. Ky është shqiptar sepse fletë shqip. Ju nuk pajtoni me një autor me profesorin Hasan Kaleshi i cili në një moment pat konstatuar se me ardhën e perandorisë Osmane që ndaluar gjërimi i popujve slav dhe atyre grek. Dhe duke ndimuar, po themi, ruajtjen e identitetit shqiptar. Ju nuk pajtoni me këtë konstatim, pse? Jo, sepse kronologikisht nuk pajtohet kjo. Perandoria sërbe u shpërbë në vitin 1355 me vdekjen e Stefan Dushanit. Dhe jo rastësisht me vdekjen e ti dalin një sër principatash shqiptare. Një sër principatash, gëlojnë principatat shqiptare. Dhe princërit post Dushan të themi sërb, si që ishte dhe princ Lazar. Princ Lazar ishte një princ që nuk ishte me i matë po themi se bal shajtan, që kishin një teritor shumë të gjërë. Kështu që nuk ishte problemi që ekzistonte tashmë shteti i Serbisë u spostua në vizet e Danubit, zona e Kosovës u lirua, e kishin balshajt, e kishin princër të tjerë lokal, ashtu si që edhe
zona e malit zi të sotëm, që atëherë quhej Zeta, apo jo, edhe ajo ishte, e kishin princërit shqiptar, gjurashët e të tjerë, vetë balshajt kishin një pjesë të mirë të bregdeti, deri në Budva, përfshirë dhe Budvën, kështu që nuk kishte një faktor, po themi, që rezikonte në kohën e Dushanit, po, në kohën e Nemanjiqve para Dushanit të tjerë, Uroshi dytë për shembull janë të dëshmuara me letra të tyre, por dhe kodi Dushanit e thot specifikisht qartë që katolikët shqiptar, nuk e thot shqiptar, por katolikët, katolikët dihet që në perandorinë e Dushanit ishin vetëm shqiptar, duhet në qoftë se nuk do të hyjnë në kishën sërbe, dhe të ripagëzohen, gjë që do të thotë të ndrojnë emra, dhe ne e gjejmë këtë, fillojnë shqiptarët marrin emra Slav, dhe e gjejmë Bogoslavin, shqiptar, i përcaktuar shqiptar, po emri Bogoslav, që të rëgonë kjo, që aji kishte ndruar fen, mund kishtë qenë ortodoks, mund kishtë qenë katolik, por kishyrë tani në kishën sërbe, dhe kisha sërbe nuk, nuk ishte si kisha e Konstantinopojës, si ishte në luftë, po të hyën kishën sërbe, i të thonë të ti do ripagëzohesh, do ripagëzohesh e do marrësh një emër slav. Kjo është arsye pse ne gjejmë në shekullin e 13-14 shumë shqiptarë që mbajnë emra slav, deri, po them, deri vajza, deri vajza e ka e kaltopjes që e Voslav, Vojslava, kaltopje në durës që punë kishte me, me slavët, që e Vojslava. Mirë, kur përflasim, kur keni polemizuar me Schmidtin, kryesisht, po edhe me Kler, keni konstatuar se Skënderbeu nuk është rasi, dhe para ti ka pas pikërisht, po. Edhe të tjerë që kanë luftuar dhe e kanë krijuar një traditë. Përmendni John Jerakun dhe Darmanishin. Pak njerëz din kush janë këta dhe pse i merrni si referenca për këta dy për të kundërshtuar edhe Schmidtin edhe Kler. Jo, Jeraku është shumë interesant. Jeraku ka qenë sekretari patrikan në Stambollit në kohën e betejës Kosovës. Dhe ai na jep një të dhënë shumë interesante, se thot në betejën e Kosovës morëm pjesë. Që nga Balshajt, kap jonimët e bregdetit, thot banor e pirotët, banor të akrokeranoj që janë himariotët, pra i përfshin në betejën e Kosovës, po thua të gjitha trevat, princërit nga të gjitha trevat shqiptare, kanë marë pjesë në, në betejën e Kosovës. Dhe kjo është një edhën shumë interesante që e pasuron, si thua, është nivelin e dhënave që kemi, se ka shumë mite për betejën e Kosovës, Ruvaraci që është baba historiografisë kritike sërbe, që ka qenë dhe murë, është i pari që e shkatëron mitin e betejës Kosovës. E thot është një mit i ndërtuar, mit i sërbe, kam fjallën për mitin sërbe për betejën e Kosovës, është një mit i konstruktuar në manastiret sërbe vonë, në shekullin e 16-17, shumë vonë. A i është një mit i konstruktuar, sepse për betejën e Kosovës janë shumë pak dokumenta, dhe kjo e Jerakut është shumë e rëndësishme. Kurse kjo i Darmaneshit është në një sens tjetër, kjo më ngacmon për diçka tjetër, i Darmaneshit ka qenë nga familja e shquar e Maneshve. Shumë e shquar në mesjet, ka pas dhe Skënderbeu një general, Palmaneshin, një general të ti me... I Darmaneshi është i fillimit shekullit 7, 1604, dhe ky ishte islamizuar, ndërko, ishte i dar, ishte bërë i dar, por ky ka bërë një nga kryengritjet më të mëdhaja në këtë zonën e mbi krujës, në zonën e, po themi, e kthelës, ku është rrugë e arbrit, në atë zonë një kryengritje me 10.000 malësorë, e cila angazhoi një 6 sanxhakbeler të gjithë Ballkanit për ta shtypur këtë kryengritje. Dhe kjo tregon, dhe kjo dëshmohet edhe më vonë sepse miti që është krijuar që muslimanët shqiptar u identifikuan me perandorinë ismane. Jo, dokumentat na thonë që kryengritjet më të mëdha i kanë bërë pikërisht muslimanët. Thot një dokument çuditët një venecian në zonën nga Jamunt, ndër nga Elabëris, konstaton një kryengritje të madhe e thotë mos, s'kam parë, thotë, turqë që luftojnë kundër turqëve. Turqë, do më thënë jam musliman, që luftojnë kundër turqëve, je e pa parë. Ja pra kjo është, që nga kjo kohë deri në kryengritjet e mëdha të Kosovës, të 10-12, 910-12,
kanë bërë, domethënë kanë bërë, i kanë dhënë tonin si thua shkryengritjeve anti-osmane. Dhe këtë i Darmaneshi është një nga pionerët, po themi të parë të kryengritjeve të shqiptarëve musliman që ngrihen kundër sundimit osman. Mirë, po hym në një dimension tjetër historik, të shqiptarizma si levizje nacionaliste, cila realisht ishte edhe forma për me krijuar identitetin apo ajo që quhet kom, që Gellner në një farë mënyrë e quan konstrukt, konstrukt njerëzor për me kriju identitetin ose për bashkësinë mbrenda një hapësire. Mos të hym dhe, a o shqiptarizma dhe ky nacionalizëm realisht fillimi i krijimit të një identiteti kombëtar? A pajtoni ju me këtë apo jo? Unë pajtoj, unë gjej shenjat e shqiptarizmit shumë thellë, as shekullin e 17 e 18, e gjej që ke Skënderbeu. Skënderbeu ka qenë, ka pas një vetëdije, po themi, shqiptare të çuditshme, sepse kishte një vetëdije të bazuar edhe në historinë e vendit. Skënderbeu dihet që e quante veten pasardhës të Aleksandrit Maqedonis. Vetë emri i tij, Skënderbe, është Aleksandri Maqedonis. Dhe miti i Aleksandrit Maqedonis, ja këtu është një mit i shumë interesant, sidomos në veriun e Shqipërisë, në zonë e Shkodrës, Malësia e mbi Shkodrës, e thonë dhe udhëtarët e shekullit 19-20, që rrëfenja për Aleksandrin e Maqedonis. Dhe kemi edhe një fakt tjetër, që statutet e Shkodrës, që janë statutet vitit 1427, jemi shekullin e 14, fillojnë me një dedikas për Aleksandrin e Maqedonis, statutet e qytetit Shkodrës, që ishte në kushtetuta mesjetare e një qyteti komun të organizuar si qytet-shtet, fillojnë me një dedikim për Aleksandrin e Maqedonis. Dhe vetë Shkodra, Turqit e quajtën, si e quajtën, e quajtën Iskanderije, do me thënë qyteti i Aleksandrit. Dhe në këtë mjedis, pra ku ekziston të këmiti Aleksandrit, Skënderbeu, e quajtën të identifikon të veten me, po kjo të regon që a i kishte një vetëdije historike, që unë jam pasartë si Aleksandrit. Mirë. Diku, kur shkonte në Perëndim, kjo ishte se Aleksandri, ju e dini që shkoj deri në Hindi, në Alindja, kur shkonte në Itali, kur shkoj Skënderbeu, thoshte që janë pasar dhe Piro, se Piroa kishte shkuar në Itali dhe kishte pushtuar gjysmën e Italisë. Dhe unë jam pasar dhe, i thot një princi, shikon se unë jam pasar si ati Piros, që erdi dikur dhe ja u tregoj qefin, e thënë këshu në mënyrë më të thjeshtuar, po, ky është kuptimi i komunikimit të tij. Mirë, kur po flasim për shqiptarizmin. Dhe vetë Skënderbeu bë pasaj si shtam objekt strumbullari i ndërgjegjes kombëtare ke ata që erdhën mbrapa. Mu po më duket pak një idealizim i kësaj, që shqiptarizmin me prek atje të Skënderbeu, por okay, është por megjithatë vetë kombi si konstrukt social vjen më zvonit të ne. Meqense me aq pasion për shpjegon referencat e shqiptarizmës. Atëherë pse? Këto janë shenja. Pse ky konstrukt social i përbashkimit të gjitha këtyre elementeve është më i vonit e ne? Pse shqiptarët u formuan si kam më së voni? Pse edhe kur u formuan ndar, i kam 10 pyetje të cilat nuk e prekin ose ja, ka një kundërshtim me këtë idealizëm dhe me këtë pasion shpjegimit të historisë? Jo, unë më dojmë të jem, sigurisht, historia më apasionon, po këto që them janë të vërteta, do më thë nuk të jeni i sigurt, i kam shkruar, i kam shkruar tjerë para me, nuk përse i kam zbulu unë. Atër po flasë për pasoja. Me gjithë këtë histori, këtë rrëfim, pse ne jemi të fundit që... Pse jemi të vonuar një histori? Jemi të vonuar një histori? Po vim të pyetja ku kemi gabuar, dhe pse... Kjo pyetje nuk është një pyetje, së mund t'i drejtojt, themin, përgjithsi shqiptarve. Kjo i drejtojt elitave pasaj. Natyrisht, elita i krijuar. Problemi është që kthehemi tek biseda e fillimit, që ky ka qenë një vend shumë i kërkuar, Shqipëria. Për arsye, jo se ishim
të mire, ishim më të zotët. Geopolitike. Geopolitike. Atëherë nuk kishte avion, nuk kishte, si thuash, dhe nuk kishte bomba që t'hidheshin nga një breke tjetëri, duhet të vije të shkelje terenin për ta pushtuar dhe në një kohë kur dinamika thash midis lindjes e perëndimit që ajo që mbi zotëronte, midis Romës vjetër, Romës së re, Roma, Konstantinopoja shkonte të pushtonte Romën e vjetër, Roma e vjetër shkonte të pushtonte Konstantinopojën, dhe të gjitha këto kalonin në përmjet të Shqipërisë. Dhe ndryshimi, këtu nuk janë bërë proceset pjekura. Fillonte një proces, në anzhuinët, po themi anzhuinët, ndonjën këtu rreth 30 vjetë. Fillonte një proces, erdhi mbreti anzhuin, i njohu princërit shqiptar në ato principatat e tyre, dakord, filloi një proces, afirmimi kjo të tyre. Interesante. Kjo teza pushtimit Konstantinopolës së re ose të vjetër. Ndërpritej procesi se vinte prap Bizantini. Pastaj erdhi serbi. Filloi një proces edhe në Bizantinin, po themi akulturimi, ë, përshtatjeje, vinte tjetri dhe sillte të tjera qasje. Apo jo, një vinte një shtet tjetër, ikta i vinte tjetri, prandaj ne kemi një shumicë, po themi, jo vetëm fesh, po dhe kulturash, apo ja. Po dhe institucionesh. Kjo procesa e kulturimit ka të bëjë veç me perandorinë osmane, s'ka me tjera ndërse. Ka dhe me bizepe, po, ndarjet janë bërë që në periud, për shëmull. Se, a kulturimi si koncept është përshtatje? Është përshtatje, pa dyshim. Për shëmull, ne kemi para osmanëve, ne kemi qytete bizantine, me institucione bizantine. Kemi dhe qytetet e veriu të Shkodrës, nga Durrës, si fillon Durrës, Shkodrë, Tivar, Ulqin, Drisht, të cilat ishin qytete me statute, qyteti me statut, në mesjet nuk ishte, po themi, as Gjermania, as Franca, ishte qytetet më të zhvilluar e kishin statute. Në jug nuk kemi statute, në jug regulloheshin, si të thuash, e drejta, ligjet, nuk ishte ligje, statute ishin ligje që rregullonin marrëdhëniet e qytetarit me qytetarin ose qytetarit me shtetin. Në jug rregulloheshin me ordinancat e perandorëve bizantin, si dhe në periudhën osmane me fermanet e sultanit. Nuk ishte, po themi, një kod i cili të ashtu. Ligjet e sultanit, ato fermanet e sultanit ishin ligji të cilët ka dilerët e vendeve ndryshme, pra ki një dualizëm, po themi, një dualizëm kulturor ka ekzistuar të paktën që nga shekulli 11, kur u nda përfundimisht, po themi, feja lindore nga jo perëndimore, dhe u kristalizua një zonë e kulturës latino-katolike dhe një zonë e kulturës bizantine në jug edhe në lindje. Edhe në lindje, bizantinizmi ka vazhduar, po themi, jo vetëm në zonën e Maqedonisë perëndimore, në trevat shqiptare të atyshme, po dhe edhe në Kosovë, dhe është një problem që duhet studiuar thellësisht problemi i ortodoksisë në trevat e Dardanisë të Kosovës, se po thuaj është ignoruar ky aspekt. Ne kemi fiset të tëra, po zë këto fiset në malsine zone Kelmendit, Cipër, Bratovo, Nezhët, Piprët, Kuqët, etj. Të cilët, mua deri në shekullin 17 më dalin shqiptar, të përcaktuar si shqiptar. Bjellopavliqët quheshin palabar. Unë vonë e mësova që në kishën e Deçanit kishte vizituar Skënderbeu dhe kishte lënë një dhurat aty e cila ekziston edhe sot e kësaj lidhje. Pa dyshim, pa ajo dhe në strukturën e saj është e karakterit latin, është tipare katolike, do më thëmë. Atër, po këthemi të një periudhë cila realisht në këtë mranda këti konstrukti social të krijuar, kombi shqiptar e prek vetën në vitin 1912, po themi kështu, zyrtaresht duke e formuar shtetin, por deri sa ai shtetë stabilizohet në vitin 1920, kështu me përpjekje në kongresin e Lushnjës. Por, mranda kësaj, Kosova mbetet gjithmonë jashtë, Macedonia gjithashtu. Ajo pjesë e Sanxhakut që ishte shqiptare, e që ishte si njët, si mranda perandorisë osmane, me ti jashtë. Gjitha këto teritore jashtë. Thuhet që atëherë gjitha këto teritore kishin ndikon rrëdhë 600.000 banorë, 700.000 banorë. Si është e mundur, pa Shqiprinë, kuptohet, si është e mundur gjithë këta që mbeten në një moment historik katërënës. Këto ngelen në një moment historik,
pikërisht sepse ku është gabuar këtu profesor Xhufi? Jo, s'mund të themi, domethënë ka ose a është gabuar? Historia një dhe fatalitetin, domethënë, fatalitetin sigur edhe ky fatalitet nuk është në kuptimin fetar, kështu edhe ky ka një prurje që ka ardhur nga kohë, është mungesa e shtetit, po themi. Skënderbeu, i shkreti Skënderbe, donte të bënte një mbretëri të përfshinte të gjitha trojet shqiptare dhe prandaj e mori edhe iniciativën e luftës kundër kundër invazionit osman. Dhe kryqëzata që do bënte Papa Piu i dytë në vitin 1464, parashikonte Skënderbeu dhe ishte komandanti i saj, krye kapiteni i kryqëzatës. Dhe Papa e ka lënë në letrat e tij që mbas realizimit me sukses të kësaj kryqëzate kundër osmanëve, Skënderbeu do kurorzoje si mbret dhe shteti i tij, kujdes se dokumenti latin thot status, shteti, nuk thot zotërimet e tij, shteti i tij do të zgjerohet dhe jepen dhe territoret me të cilat do zgjerohet shteti i Skënderbeut. Kjo s'u realizua, do ishte herë e parë që do krijojë vërtet një mbretëri mesjetare, sigurisht mesjetare, shqiptare. Dhe Shqipëria ngeli e coptuar me kryqëzata mas Skënderbeut ra në sundimin osman. Dhe në kohën kur fillojnë kryengritjet e mëdha, kryesisht në veri, edhe në jug, po kryesisht në veri kryengritjet, sepse edhe historia jonë ka pasur shumë pole. Si puna e botës sot flasim multipolare apo bipolare apo monopolare. Ka pasur shumë pole. Në kohën e Skënderbeut ne kemi rezistenca që kryesisht në bllokun qendror të Shqipërisë apo jo në zonën e Matit, të Dibrës, Mirditës. Mbas Skënderbeut u spostua në zonën e Imarës. Së shkoa në Imar kemi epokën e kryengritjeve të mëdha, më te zhvendoset te i Darmaneshi që thash përsëri në zonën mbikrujës. Pastaj në Kelmend, zonë e Kelmendit, për dy shekuj me radhë ka qenë vatra e kryengritjeve të mëdha anti-osmane. Pra, ka pasur shumë pole, dhe kjo është dhe një e asaj që themi unitetit. Do më thëmë, kryengritjet kanë qenë të gjitha shqiptare, po një erë përqëndroheshi në një zonë, në jug, pasaj shkonin në një zonë tjetër në veri, dhe kjo ka qenë historia jonë. Edhe pse po vletë për këtë histori, disa ditë më herët e kam lexuar një shkrim të Karl Marxit, i cili, edhe pse ne mendojmë se marxistët nuk kanë doza racizme, shkrimi është jashtëzakonisht racist. Në pjesën kur thot për shqiptarët, që ju thot Arnaut, çuditërisht, thot që vitin 1873, duke shkrimi botuar në tribuna, së po më kujtohet gazeta, e kam qenuar. E di këtë fakt, po, nuk që ditëm. Ka një ofendim njërë zakonshëm, dhe se thët, ata duhet pushtuar, ata duhet mbajtur në ushtri, ka një gërsi, janë trima, dhe nuk janë të gatshëm për një shtetë. Për një shtetë, po, plaçkitë, këto ka qenë stereotipet. Jo, a i fletë për tërsin e Balkanit, por e kanë disa pasuse për Shqiptar. Pa dyshim, dhe Marxi ka qenë, ju e dini, që teorinë e ti donte ta zbatonte në Evropën e përparuar. Nuk fliste ai për socializëm, për komunizëm të ngritur në Rusi për shemb. Për Rusin ka pasur gjithashtu një, ju e dini, një përçmim. Nuk ke imaginonte që idet e ti do zbatoheshin në një vënd të prapambetur bujkrop, si që ishte Rusia. Kështu që në këtë kontekst edhe Shqipëria sa i kohë, Gjermanës i domos... E ka pas fjalinë e fashme, socializëm nuk është aty ku thuhet, po aty ku kushtet materiale e krijojnë. Pa dyshim, pa. Dhe nuk ishte Rusia pjesë e ti. Pa dyshim, dhe në këtë kontekst dhe Shqipëria që ishte një pjesë e botës osmane, që aji e përshmonte, sigurisht. Bota osmane, shije me përshmim në rrethet e kultivuarat të perëndimit, dhe në këtë kontekst, naturisht, nuk më çudit një qëndrim. Leta themi dhe këtë, Maxi, jo, çdo gjë dinte dhe për çdo gjë ishte interesuar. Për historinë e Shqipërisë nuk ka pasur në një interes, edhe nuk ka pse të ndihemi të prekur, si thua, që njëri, gjithsesi një filozof i madh. Një periudhë e bukur e gjatë e kohës tonë, është identifikuar me veprën e tij, realisht është idealizuar, por vrasësia e tij në atë periudhë asnjëherë s'është përmend.
vrashësi, baton, letë hymë në periud që a ishim ne dhe qarë ishte Gjermania në atë kohë dhe Anglia, apo jo, se jemi kohën e zhvillimit të kapitalizmit të vrullës që madje, dhe do të thosha që nuk është një arsye për ta dashur më shumë Marxin, apo për ta urryer më shumë. Nuk do e shifja këtë një arsye. Gjermanët në atë kohë të jedije që njifni Shqiprinë për mjetë rrëfimeve fantastike të një Karl May, më duket, e kam parë dhe unë librin e ti, me tregimi fantastike, me kaçak, me sulme, me kështu, që ishte pjesë edhe realitetit tonë. E përmend Marxi, Karl May. Pikërisht, ai e njeh Shqipërinë nga kalon edhe këtu mbaron çdo gjë, domethënë nuk s'është për ta marrë për bazë. Mund ta kritikojmë sa duash Marxin. Mirë, atëherë kthehem te esenca. Pse? Nuk ishim bazë. Sepse në kohën kur ne bëjmë kryengritjet e mëdha të fillimit të shekullit të 20, 12, Serbia kishte 100 vjet që ishte shtet. Greqia aty afër. Rumania, Bulgaria nga 1878 dhe ajo u pavarësua, u bë autonome, pasaj e pavarur e të tjera. Dhe këto kishin vite, dekada që funksionojnë si shtete, kishin ngrit akademit e tyre, të cilat kanë prodhuar një literatur historike të pafundme. Ai bie se kemi besuar me shpifje për shqiptarët dhe Evropa ne na ka njohur për fat të keq, na ka njohur nëpërmjet akademive serbe, greke apo jo bullgare. Po kur jeton brenda perandorisë, a kemi besuar më shumë sa që duhet në perandorinë osmane që do i krijon një shtet shqiptarëve? Jo, ky ka qenë zhgënjimi, do thosha unë, që jo vetëm klasat e reja që një, jo ato të regjimit vjetër, të themi, belerët, pashalarët, cilët u identifikuan me sundimin Osman, por edhe klasat e reja që dolem, po them, gazetarët, ata që botonin gazetat, Shahin Kolonja, Konica e të tjere që ishin në balë të kësaj. Mësusit e shkollave Shqipe, se filluan shkollat Shqipe, apo jo të hapen nga fundi shekullit, sidomos mas vitit 1908, po dhe ushtarakët që shërbenin në ushtrinë Osmane, u shgënjyen nga perëndoria Osmane, e cila në një moment tani që po duke që po kalbe, po rëzohej, as atere nuk bëri përpjekje si thua për ti dhe në hapsirë kombit shqiptar, nuk e njifte kombin shqiptar, perandoria Osmane. Dhe kjo është gënjimi Ismail Kemalit, i cili kishë rëby perandorisë Osmane, kishte qenë ndër liberalet më të njohurt në perandorinë Osmane, kishte punuar për decentralizimin, për afirmimin e kombit shqiptar dhe të kombeve tjera në përmjet decentralizimin e mbytën me gjak, si që dhjetë, sultanët, dhe Ismail Kemali në vidin 1900 aratise dhe thot, tani nuk kam më shpres, unë do punoj vetëm për kombin shqiptar, do më thajnë, e la perandorin, sepse ajo rruga evolucioniste dhe Ismail Kemali plak, u bë u dhejkës kërë ngritjes. Mund të mendoj që vinde nga një familje belerësh, po a i s'ke besë, a i ka jetuar me fuqin e mëndjes, jo me parate që nëzirte nga tokët, a i ka qenë intelektual, a i bëhet revolucionar dhe shko në të kërë ngritësit, në veri, shkojnë në veri dhe kryezit me det gjollullin e me të tjerët dhe bëjnë atë memorandumin e famshëm të gërqës. Ju dënit thoni që ka që ka qenë fuqia, gabimi nuk mund të thuhet gabim, pra syse fuqia dëshira ka qenë, pa fuqia. Është një retash historik, nuk është që vjen, për fatë keq, vjen nga historia dhe nuk mund të kapërcehen. Komunizmi u përpoj që të kapërcehen të ca etapa, këshurë. Me kosto të rënda, sigurisht, po të them, prapambetjen e madhe, shkollimi me, po të themi, me urdhër, apo jo, i të gjithë popullësia në alfabete, elektrifikimi, ca aksionet të mëdha që bën me dhunë edhe me vuajtje, si të thuash. Dhe arriti të bëjt ca të kapërcej, si të thuash, por duke rënduar, si të thuash, aspektet e tjera, sidomos aspektin ekonomik dhe aspektin e raporteve me pushtetin. Dy figurat të cilat realisht në një farë mënyre u dheqin Shqipërinë, janë
Ahmet Zogu dhe Enver Hoxha. Por, në mes tyre dy figurave, ka pas edhe formacione nacionaliste, të cilat në një moment caktuar, më shumë e preken Italinë dhe fashizmin, se sa luftuan kundër tyre. Dhe fuqia Enver Hoxhës dhe komunistëve, edhe pse kishin përmbajtje Jugoslave, me gjitha të, ishte strukturë kundër fashizmit. Fashizmi e humbi betejën. Por, mbrenda kësaj, mbrenda këti rrëfimi, e kemi edhe një rrëfim tjetër, profesor Xhufi. E para, fashizmi ishte okupim për Shqipërinë, kurse ishte qëtërim për Kosovën. Edhe pse, si mund këto dy gjëra kontradiktore të jenë të përbashkëta mbrenda hapësirës shqiptare? Këtu është, po themi këtë të Kosovës, këtu është gabimi elitave, këtu është gabimi. Tani mund të flasim për gabime të politikës. Sepse është fatale, do të thoshe, që jo vetëm Kosovë, po dhe në Shqipëri, që intelektual kalibri, po themi Mitat Frashri tek ne, tek ju Recep Mitrovica, apo Bedri Pejani, qilit kishin kontributet i arzakonshme për çështjen kombëtare, dhe për krijimin e shtetit shqiptar të zvogëluar, po gjithsesi një bërtham e shtetit eventualisht të ardhshëm shqiptar. Këtyre nuk ju falet që në po e lëmë pushtimin italian, se situata që pushtimi italian edhe në i farë mënyrë edhe u njofë në i farë masë nga anglezët, i ke softë edhe u njofë, por të bashkëpunoj me Gjermanët në vitin 1943, në fund të 1943-shit, kur kishë ndodhë betejë Stalingradit, kur kishë përënduar të shmë, dhe dijej se cila do ishte përfundimi luftës, kjo është e pafalshme. Kjo është e pafalshme dhe... Kush gaboj, nacionalistët? Pa dyshim. Unë mund të riprodhoj këtu një... Nuk ka qenë shpresa atyre, profesor? Ja, t'ja u them, shpresa edhe ata nuk është se ishim budalejnë. Por, problemi është që Churchilli, i cili në vitin 1921, në 22 qershor, ka mbajtur një, basi u sulmua bashkimi sovjetik, mbajti një fjalim shumë të fort në dhomën e komunëve dhe thotë, ju të gjithë e dini që unë kam qenë antikomunisti më i betuar në botë. Por unë sot thot jam me popujt e bashkimit sovjetik, sepse ata sot luftojnë jo vetëm për lirin e tyre, por dhe për lirin tonë. Kështu thot, sot e tutje, kush i rreshtohet me ne, me aleatët kundër frontit nazifashist, janë aleatët tonë. Kush vjen me ne, janë aleatët tonë. Kush rreshtohet me nazifashizmin, janë... Këtë mesazh nuk e kuptuan mirë qarqet të ndryshme patriotike. Dhe u gënyen pasaj nga vetë Churchilli, sepse mbasi u pa qartë që lufta, po peshonte, fitoria peshonte nga koalicioni antifashist, Churchilli filloi të mendoj për agendën e dytë, iku agenda e luftës. Do të thënë, në 43-shin ishte i qartë që do fitonin aleatët. Problemi, do vinin komunistët në pushtet në shumicën e vendeve të Europës që bënin rezistencë antifashiste. Dhe Shqipëria ishte një nga vendet, Roger Martin është një nga historianët e luftës dytë më të njohurit, dhe ai rëndit Shqipërinë një nga katër vendet kryesore ku është bërë rezistencë efektive ndaj Gjermanëve, bashkë me Francën, me Jugoslavinë dhe me Greqinë. Është vendi i katërt dhe është historian anglez, është dhe me origjinë hebre, shumë i fuqishëm. Pra, problemi i nacionalizme i Churchillit ke ky, që basë rezikojmë të në, atere qatë bëjmë të lidhemi me këto grupet antikomuniste, të punojmë për t'i futur në luftë kundër Gjermanëve, t'i shkëpusim njerë nga bashkëpunimi, se kishë filluar bashkëpunimi, dhe pastaj, si që bënë, skema u zbatua në mënyrë të përpikë në Greqi, dhe u zbatua me gjakë. Anglezët dërhynë dhe është bërë masakër në Athinë, mbi
të majtët, bi komunistët të tjerë në dhjetor të 24-s, që ju imponua, si të thuesh, pushteti i kaloi forcave, po themi, antikomuniste. Gati për të përqafuar antikomunistë. Në Shqipëri interesi që më i vogël, me gjitha të, kë shqetësimi Churchill-i duket qartë dhe misionarët, ta sqaroj në përmjet një episodi, dokumentar, Skënder Muço është i njohur, një nga eksponentët e ballit kombëtar teorik, unë kam dhe lidhje, si thuash, diçka familjare, po themi, krushqie me familjen e ti, dhe ky është takuar me shefin e misionit anglez, Quayle, që vepronte në zonën e Vlorës, misioni ushtarak anglez, dhe këtu në kujtimet e tij që i ka shkruar 45 më njëherë pas luftës, i pandikuar nga lufta e ftohtë më vonë me gjykime a posteriori, po i ka bërë kujtimet në kohën e dhe tregon që e kam takuar 3 herë Skënder Muçon, e kam takuar në Gramata, është një gjih në Vlorë, shumë i bukur, ka dhe ca mbishkrime të vjetra aty, i izoluar, domethënë gjermanët nuk e kapnin atë dhe thot, i kam thënë, shikoni, ju e dini thot që unë dhe qeveria ime nuk do që të vinë komunistët në pushtet, por ne duam që të vini ju, balli kombëtar, por që të vini në pushtet dhe të ju mbështesim, ju duhet hidhni në pushkë, duhet luftoni. Dhe Skënderi i përgjigjet, ne e dim këtë thot, ju e keni kollaj të thoni që ne të luftojmë kundër gjermanëve thot, por neve thot, e dim që ju nuk i doni komunistët, kështu që ne po ruajmë forcat, që kur të ikin gjermanët, ne ato pushkë që kemi për të hedhur, të hedh kundër komunistëve. A nuk është kaq e thjeshtë, i thotë Quayle, jo, i thotë, nuk është kaq e thjeshtë. Jo, jo, duhet të hidhni në pushkë, kupton? Dhe kështu janë ndarë. Dhe kështu janë ndarë. Kjo që si thuash, ky rrëfim, jo, është fare i sinqertë, edhe kështu ka ndodhur, edhe kështu ka ndodhur. Mirë. Po, Kosova, realisht mbeti jashta historisë Shqipërisë, por mranda rrëfimit shqiptar. Një farë lirie mranda pushtimit italian, por një pushtim për një kohë gjatë mranda Jugoslavisë. Këtu është gabuar, apo kemi qenë pafuqishëm? Si, tani çfarë mund të bënte Shqipëria e vitit 1944, apo jo, për Kosovën? Në Shqipëri u bë pashmangshme ardhja e Partisë Komuniste, e Frontit Nacional Shërimtar, po që e kishte partia në pushtet, nuk kishte alternativë. Ata i kishin kreditet e luftës, ata kishin dhënë tribut gjaku, tu diskutojmë sa e s'ka rëndësi, dhe ata u njohën si forcë aleate nga Anglo-Amerikanët. Misionet Anglo-Amerikane njohën, madje thirrën edhe shtabin, përfaqësues shtabit të ushtrisë nacional shërimtare, thirrën në bari pranë shtabit aleat. Do të thënë që, si thua, pushteti i komunizve u bë i pashmangshëm në kushtet kur nuk lëvizën nacionalistët, nuk u ndanë nga bashkëpunimi me gjermanët, dhe refuzuan, si thua, që të luftonin. E në këto kushte, duhet thënë që jashtë spektrit të partisë nuk ka qenë Kosova fare, si që thuhet. Edhe kjo është një mitologi tjetër që mase duhet korrektuar diçka. Sepse që në konferencën e Pezës, çështja e Kosovës është shtruar në 42-shin, në shtator. Është shtruar. Dhe mas konferencës, gazeta Zëri Popullit në numrin e saj... E ke fjallën kur kanë qenë balli kombëtar legalistët, komunistët? Kur kishte dhe legalist, kishte dhe në i ballist, do me thënë, është shtruar. Por, bas disa ditësh, në gazetën Zëri Popullit, është shkruar një artikull pikërisht për çështjen që organi Partisë Komuniste, nuk ishte e Frontit, Zëri Popullit, që i Partisë Komuniste, prapë çështja e Kosovës është shtruar. Është shtruar edhe më tej, ka dokumentat shtabit përgjithshëm të luftës, por gjithmonë në kuadrin e deklaratës Atlantikut të Churchillit me Rooseveltin. Do me thënë, e drejta e vetëvendosjes do jepet në bazë të kontributit që do jepet në luftën kundër nazifashizmit. Ky që problemi i madh. Ky që problemi i madh. Dhe ka pas përpjekje
në Kosovë nga forcat e brëndshme në Kosovë, nga udhëheqja, o themi, komuniste e Kosovës, për të organizuar, me fadilogje në krye, për të organizuar një rezistencë dhe pati dhe krijime qetash njësish partizane. Ka patur përpjekje për koordinim dhe ka patur dhe përpjekje për ta paracaktuar statusin e Kosovës. Bujani ishte një nga të përpjekjet, ku vendos që mas shumë e referendum do të caktoj se me këtë do bashkojnë Kosovën. Ka që ishte fuqia? Sa për të bashkuar në një vend shqetësimi, dhe për të deklaruar? Shqetësimi ishte. Ishte dhe mas luftës. Dhe mas luftës, ti themi gjera si që janë. Unë po flasë me dokumenta të një, dhe jo me dokumenta shqipta, jo që a thot e Verogja, po që a thot për shëmull në 26-ën. Në 26-ën shkone Verogja bën vizita, po jo, tek vizita e parë në Beograd, dhe bën takimet e tjera, kur thet ambasadori sovjetik, kjo është nga dokumentat e arkivit sovjetik, janë botuar edhe tek ne, ambasadori sovjetik në Beograd, pyet ambasadorin Gjegjën që ka qenë një arbresh nga këta të zarës, ambasadori Jugoslavis në Tiranë, që kishë shoqëruar Enverin, si që shregulli, që ku shkon një kryetar shteti, ambasadori i shtetit përkatës se shoqëra. Lloj dëshmitari. Dhe kjo pyet, si shkoj vizita e thot të shokut Enver, e pyet sovjetiku Jugoslavit. Shumë keq i thot kjo. Si i thot ai shumë keq? Po thot se Merogja, sa zbriti nga avioni, i kërkoj shoku ti këto Kosovën në mënyrë të pa përshtatshme. Dhe fjala në mënyrë të pa përshtatshme. Kjo është tale kuale, ad litera, do me thënë, dokumenti i arkivit sovjetik e jep kështu. E thot dhe Enveri që e shtrova, që është jenë po titua më tha, po sështë akoma si janë kushte, do të ashojmë një qikë më vone, të tjera, të tjera. Po kemi dhe nga burime, si thuash, të tjera një gjithë të tjilë. Dhe më tej pastaj mos harrojmë që kur u prish me Jugosllavinë regjimi komunist e neve, letra e Enverit për Stalinin në 48 mbasi u prish, një, që i bën thirrje Stalinit që ta sulmojmë hapur Jugosllavinë dhe Kosovën të bashkojmë me Shqipërinë, që ishte një marri do të thosha në kuptimin, por ka ekzistuar si shqetësim. Pastaj natyrisht erdhën problemet të mëdha, luft me Jugoslavin, luft me Greqin në 29-ën, në kemi qenë luft me Greqin, pasaj ca vite me bashkimin sovjetik, ku prishëm dhe me bashkimin sovjetik, dhe historie Shqipërisë ka qenë gjithë trauma, gjithë konvulsione. Në frikë dhe trauma dhe pafuqi të gjitha bashkë. Edhe pafuqi janë të gjitha bashkë, po si shqetësim, do të thosha që ka qenë, jo aqë sa duhet, mund të bëjë më shumë, dhe unë sidovos në fushën e edukimit, do të ishte mundur të bëhej shumë më tepër, që brezat e rinj të paktën të kishin një mirë të përgatiteshin. Ju keni një familje e cila ka prekje edhe po themi kështu pak ushtarake, pak po i mat ka qenë koloneli ushtrisë. Ka qenë partizan deri në Vishegrad, ka qenë Kosovë edhe ime më brigadën e Kosovë. Po, shqiptarët e kujtojnë me jo shumë zhiptarët e Kosovës, me jo shumë knatësi radhët partizane, një pjesë atyre që kanë ikur, kanë kaluar në për Kosovë dhe kanë shkuar atyre. Por, Pëllumb Xhufi, kur e ka njoftur Kosovën dhe qka është biseduar në familjën e ti për Kosovën? Qka realisht ka përjetuar rrëfimin në anë familjës? Pytje e interesante, do me thënë që më bënd të mendoj. Edhe tani, me gjitha të, një gjë mund të themë që këtë më ka thënë ime më, që ka qenë partizane dhe jo më brigadë në 5, thash edhe jo ka qenë deri në Vishegrad. Edhe më ka thënë, kur kemi kaluar, thëtë, në Kosovë, në fshatrat kosovare, në ka bërë përshtypje pastërti e madhe. Dhe pastërtia në familjet e fshatrat, në krasim, po themi, me fshatrat tona. Kjo që fëmi e mbaj mëndë, do me thënë që një mikpritje e arzakonshme, po dhe një pastërti që kishin dhe halet shkreta, ishin dhe femra me morra, me ka pasur tifo e morit, ka treguar historire, tifo e morit e të tjera e të tjera. Kurse nga i matë, unë kam dëgjuar një gjë që
që e kam pyetur dhe më vonë, pasaj se, po themi në moshën e adoleshencës, nuk e kuptoja mirë, por ai tregonte që ne, kur kemi shkuar në Kosovë, kemi formuar, kemi rekrutuar shumë të rinë kosovar, kemi krijuar brigada me kosovare partizane. Edhe këtë kam pyetur dhe më vonë pasaj, si është problemi i këtyre, i rekrutimit të shqiptarëve. Shiko tha, ata ishin, kishin qenë, shumë nga ata kishin qenë të organizuar me Skënderbegun, me këtë regjimentin SS. Dhe ne tha, ju ndruam uniformat, i veshëm, i hoqëm uniformat, po themi naziste, dhe kjo pati një rëndësit madhe, se do bëhe masakre madhe, tha. Dhe qenja jon, aty, e ka reduktuar, si të thuash, aty ka pasur vrasje pa tjetër e të tjera, po qenja, dhe këtë... Mranda ideologjisë, besoj. Urdo? Vrasje, mranda ideologjisë, ose dalime ideologjike, se s'ka pas vrasje... të cilat kanë qenë... Vrasje, po them, të sërbëve, sërbë, do me dhe partizanë, formacionet partizanë, që hynë, basi u qlirua Kosova, që hynë dhe merni në hakën, daj, po të themi, daj familjeve që mund kishin qenë, kishin pas një djalë, po themi, milicë, apo jo, ose në këtë aspekt them, por edhe për të ushqyer atë ikjen e shqiptarve, si të thuash, politika e vazhdueshme e sërbëve. Vrasja 3200 personave në luftën e Shaban Pëllushit, po themi. Ajo e pa Shaban Pëllushit, sigurisht, edhe ajo ka qenë një masakrë. Dorën zemrë dhe komunistat e Kosovës ka marrë pjesë në Por këtë kam pyetur pasaj, dhe mas iku i matë, kam pyetur general Përllaku, më ka thënë të njëjtën gjë, që vajtja jonë ka qenë se në Kosovë ka dhe interpretim të tilë që thonë që partizanët shqiptar luajtën në rol negativ, sepse i ulën kosovarët, do me thënë që më zgrinin krye. Ja dha në tavë, si me thënë, sundimit sërbë. Ose i lanë paluftuar kunder komunistëve sërbë. E jo, unë jam i prirur të besoj këtë tjetërën, që prezenca e partizanët shqiptar e ka reduktuar gjakmarjen, ose gjakderdjen, që organizuan, po themi, brigadat sërbë mas qlirimit të Kosovës. Tri pyetjet e fundit për Kosovën, kur ka vdek Enver Hoxha, në një farë mënyre, është konsideru si kur ka vdek Shqipëria. Kurse në Shqipëri, kur ka vdek Enver Hoxha, keni menduar që ka vdek një lider, apo i është hequr një barë e madhe Shqipërisë? Unë dhe shoqëria ime që kemi qenë paka shumë t'jem të kultivuar në kuptimin dikush ki studuar jash me gjutë huaja, jetonim në shifnim televizionet e huaja e tjera. Të themi drejten, jo ndo një urretje, ishim familje si të thuash që kishin qënë dhe në mranda strukturave, pavarësisht jo ashu, por kishin qënë, por një shpresë që do ndryshoj, shpresa për ndryshim ka qenë, dhe më kujtojnë muhabetet që bënim, hajtë se do ndryshoj, me Ramizin është më liberal, Ramiz Alia do jetë më ndryshe, do hapet ekonomia, do rritet mirë qënja, do i vjetë rëndësi, si thuash edhe këtyre aspekteve që ishin fare, ishin neglizhuar gjatë, sidomos në vitet 80, Shqipëria që përfaqet të zezë, të themi, qoftë për problemet e ushqimit, po dhe problemet e tjera të veshjes, të banimit, të çështjet jetesës, çështjet jetike, ishin të zgjidhura, po themi, në nivel fare të ullët. Kështu që kjo prite dhe fakti është që ka pasur një, u krijuar atëre një psikoz në popull, që Ramizi do të eci drejt liberalizimit, mirë po dikush tjetër, këta byroistët e tjerë, që ishin marë kryesisht nga klasa punëtore, ishin, do më thënë, edhe një elitë politike, po jo intelektuale. Një elitë politike, po qësisht e intelektuale e drejtë, dhe kryoheshin dhe mite, po themi, ose legenda që Ramizi po i lufton këta, po i nxjerr në televizion që të diskreditoj, që t'i heqi në mënyrë që të kryoj një klasë të re, me të rinjë rreth vetes. Këtë Ramizi nuk e bëri ashtu si që duhet me donte një guxim kjo, donte një prerje, si thuash, një ndarje dhe një hofte. Një rime, asi që ndrime. A i zgjodhi një rrugë tepër
inercike, do me thënë, nga dalë nuk priste koha praktikisht edhe e dojgji dhe i shansin si tu është për të... Ishte, në vitin i mësit në vitin. E dojgji pikërisht. Një prej momenteve ma të rëndësishme historike të shqiptare të është ushtria shtrimtare të Kosovës, por gjithashtu edhe levizja patësore. Mërënda, këtyre dy rëfimeve ka një kontradikt të liria. Por asnjëherë pa të dyat nuk bënte, gjithashtu, nuk vinte liria. Si e trajton këtë periudhë në Kosovë? Për të kaluar të ajo pyetja fundit, për aty ku nisëm të bashkimi. Po, sigurisht, jo, edhe brënda për brënda Kosovës, edhe komentet që janë bërë në atë ko punoja në Ministrinë e Jashtme dhe ishen, po të themi, në korrent që ndodhte në Kosovë, kishte një lodhje fatik me atë rrugën paqësore që u ndoq nga presidenti Rugova. Politikë e cila e dogjën sërbët, Miloševiçi e dogji, në kuptimin që e la deri far mase, pasaj filloi masat represive që kulmuan pasaj me, po themi, me ofensivën e verës vitit 1998, për mos thënë me ngjarjen e Skënderajt, të prekazit, jasharajve, të tjerë, dhe atere, në kushtet të tila, të shtimit të represionit të sërb, natyrisht rinia e Kosovës, që ka ndodhur gjithmonë në historinë e Shqipërisë, apo jo, dhe mori në dorë, dhe nxori një alternativë, një qëndrim, një qasje ndryshe, që ishte ajo e rezistencës së armatosur. Dhe kjo pikë... E quaj fiziologike, një gjithë të tilë ka ndodhur kudo dhe do ndodhte. E kuptojnë, kjo e natyrshme. Por, me gjitha të e kemi një element shumë të rëndësishëm. Element të rëndësishëm është që një pjesë e Kosovarve që nisen luftën, e kanë pasë mërënda vetës, ngrohtësinë për nënverhogjën e tyre. Jo nënverhogjën e Shqipërisë, por realisht adhurimin për të, cila në një farmëri ka frymëzuar edhe për luftë. Ne deshëm apo s'deshëm të pranojmë, Levizja Popullore e Kosovës është bazamenti i ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Pa dyshim, po. Dhe ajo e ka pas një ngrohje me figurën në nënverhogjën. E ka mitizu më shumë se sa e vërteta, dhe nënverhogja e Kosovës është diçka tjetër, nga ai vërtetit që ka qenë këtu. Dhe kjo luft e ka pas atë referencë, përveç dëshirës për lirinë, e ka pas edhe një frymëzim atë. Por, mbrana këtij frymëzimi, ka ndodhur një diçka e veçantë. Viti 97 dhe ndimesa që ajo qeveri e ardhur pas luftës civile i dha shtrisë lëtarat Kosovës. Po, kjo... A kishte për faktin se endinte kompleksin e të kaluarës dhe donde të ndimonte, apo e kishte detyrë shtetërore dhe patriotike? Ku? Qfar me ndonë Pëllumb Xhufi? Po, them diçka që mos ta kapërcem, se do bënim ndoshta mëkat ta kapërcem. Është periudha e 81-shit, lëvizjeve të 81-shit. Vërtet është e kanë pas, po e harrova. Ajo duhet të them në kuptimin sepse aty Enveri mohoi dhe vetveten. Ju e dini që Enveri ishte kundër krijimit, kundër Kosova Republik. Sepse thoshte një republikë nën Jugosllavinë mund të instrumentalizohet kundër Republikës së Shqipërisë. Do të thënë ishte një kishte, pastaj u bëi vëllëse me zërin e popullit me komitetin e Prizrenit, ju e dini që aty si thua Jugosllavia me Mugor organizonte ato sulme diversive në vitet mas 48-s e tjera, duket që një reminiscencë edhe e kësaj. 81-shin e Veroxha u solidarizua më një herë me ka pritën 2-3 ditë, por pastaj më shumë se 2-3 ditë, po pastaj... mos haro që edhe vitet më pas un kam takuar koleg, profesor të mëdhenj nga Kosova, dhe akoma ishin me pikpyetje kush e bëri të thenjishin. Si ishin të sigurt, do më thënë që vërtet, një levizje spontane studentëve, apo ishin organet sërbe të inteligencës që e kishin organizuar. Dhe, naturisht, do kishte një hezitim, sepse në atë kohë ne me Jugoslavini kishim mardhënjet gorgja mirë. Jo, kishim filluar që në 70-ën, por në 81-shin ne e kishim partner kryesor ekonomik Jugoslavinë, se ishim prish me Kinën, shkëmbime tregtare, u kthye partneri i parë Jugoslavia. Po, dhe Kosova dhe Shqipëria ndërtuan mardhënjet jashtëzakonshme. Ndërkohë që mardhënja në fushën e kulturës dhe këtu kishte një rol edhe kryetari Enver Hoxha, sepse ndërkohë që pala Jugoslave insistonte që marrëdhëniet kulturore se qenë ato që
që ndezën, elektrizuan, si thua, inteligencën shqiptare në Kosovë, të bëheshin me gjitha republikat. Ky insistoi vetëm me Kosovën. Ka që e vërtet është sa që u bë vetëm një marrëveshje, kurse pasaj bëheshin protokolle midis institucione, midis teatrave, midis institucione, universitetit, akademive të tjera. Mirë, po ajo që një periudhë që luajti një rol shumë të rëndësishëm dhe po themi këta që e kishin si idhull të UÇK-s, ose që i referoheshin veroshje, e vlerësonin shumë këtë, se unë i kam njohur shumë prej tyre, e vlerësonin këtë rreshtimin e Shqipërisë dhe këtë mohimin që edhe Rozha i bëri vetes, se tha, jo, e do rinia kosovare, republikën të bëhet republikë, do më thënë dhe që u sulmua pas. U prishin marrëdhëniet me Jugosllavinë dhe nuk që pa paso edhe për problemet e brendshme të Shqipërisë, kjo prishja me Jugosllavinë, thash që partneri parë kryesor, tregtar, imagjino se gjendja ekonomike si u përkeqësua këtu, edhe nga prerja, po themi, e këtij burimi që kishte nga Jugosllavia. Tani jemi se pyetja ishte për unë ju thash se pyetja ishte te ajo që realisht e solli UÇK-ja dhe viti 97 mas luftës civile. Po. E dha një produkt konkret të ndimesës e shtetit shqiptar. Po, padyshim. Padyshim. Nuk do të vitoj pa ndimesën e shtetit shqiptar dhe pa popullin e Shqipërisë. Padyshim. Shqiptarët mas luftës. Tani, të themi drejt, mas 97-ës ka pas një qëndrim, do të thosha, a ishte kjo në linje, pasoje kompleksit nga jo, kaluara, apo ishte shiko, dëshir e majta, konkrete? E majta tek ne, po themi, ka pretenduar që të trashgoj, po themi, trashgimin shtetërore. Në qofë se shteti shqiptar është produkt i lvizjes rilindjes dhe rilindasit të majtët i quen me pikpamje të majtë, se këshu mund në raport me belerët, pashalarët, filo, turkje, turkoshak, apo jo, këta ishin klasa ere, dhe në këta aspekt, shteti është konsideruar dhe detyrimet shtetërore i quen si një trashëgim që duhet t'i përmbush, po them e majta në përgjithsi. Dhe në këta aspekt edhe qeverit e majta që erdhen masë në 97-ës, këte e kishin si një mision, si thua, të trashguar nga i kaluar që për Kosovën, pa dyshim, duhet të pati një përpjekje goxha të mirë për të koordinuar me palë një Jugoslave, pati një përpjekje shumë të mirë për të koordinuar, për të juadhur, si thua, edhe Amerikanëve dhe aleatëve të NATO-s, duke koordinuar politikat, por në njerë dhe duke kundërshtuar, ka pasur edhe kundërshtime nga shteti shqiptar, për shembull, ndaj ideve, pati ide që të vendosej NATO-a në kufit e Shqipërisë dhe të Kosovës. U kundërshtua fort, se këte e kërkonin disa shtete, nuk po i përmend, disa shtete evropiane, të cilat kishin frikën se nga kufit e Shqipërisë shkonin armë, shkonin në njerëz drejt Kosovës dhe si thua ndihmoi lëvizja çlirimtare në Kosovë. Kjo u kundërshtua. Edhe me arsye u kundërshtua, po them. Jemi kemi dy mite të krijuara në Kosovë për arsye se ato mite kishin nevojë të ndërtoheshin për shkak të shteti nuk është ende i përfunduar, por një pyetje që ju takon ju, aty ku e nisëm, taj tokë fjallë si për bashkimin, për te i dëshirës e rilindazve, për te i dëshirës e të gjithve, për te i luftës e UÇK-s, për te i dalimeve dhe për plasjeve për dialektin dhe për atë kongresin e famshëm në vitit 1972, ekziston një pikë referencë për bashkimin e Kosovës dhe Shqipërisë. Ma thuaj, në çka beson në tonë? Unë e besoj një proces të pashmangshëm, ndoshta jo sot, jo nesër, ndoshta pas nesër, është proces i pashmangshëm. Këtu është problemi që ne jemi dy masa, kemi të njëjtën përbërje, po e them me terma këshu, s'marve shumë nga fizika, po
kjo më kujtohet. Edhe kimi. Janë dy masa që janë e njëjta, po njëra ka një temperaturë caktuar, tjetra ka një temperaturë tjetër. Duhet të vinë në një temperaturë të përbashkët që të bashkohen. Dhe unë gjykoj që në këto vite që do vinë, në kushtet e lirisë... Populata është më kam dëshirë më shumë se sa elita për ta bërë. Në të dy sondazhet e dy shteteve... Populata, shiko, liderët drejtusit kanë ca përgjegjësi të cilat ja u kanë deleguar vetë populata. Dhe në qofse ty të thonë faktorët relevant që shikoni, nuk është mirë që të dëgjojmë këto fjalë që thoni, që do heqim kufit e do bëhet. Nuk është mirë që të flisni për bashkim. Ne jemi të detyruar për ato pika të themi dobësis, të pjesëmarrjes në organizatat në ndërkombëtare, ne jemi antar të NATO-s si Shqipëri tani, jemi kandidat për në BE, kështu që jemi detyruar të koordinohemi, të kolaudohemi dhe me politikat, po themi, të aleatëve. Arsyeja tjetër, thash, është që ne me zvedi duhet që të është shumë mirë kur bashkohen dy masa me sa më pak probleme dhe me një temperaturë të njëjtë, po themi, se sa dy masa se do bëhet një bashkim problemesh pasaj, me problemet tona, problemet tuaja. Por edhe nëse nuk kapet kjo, rritja kosovocentrizmit dhe largimi nga dëshira për bashkim kënej, absolutisht, do i bën të larta? Ajo duhet të ushqet, por duhet punuar jo me fjalë, se deri tani politikanët tanë flasin me deklaratë. Kur ju duhet pra një ishu, shkojnë për para, ecin, e kalojnë etapat të tëra, e thonë do bashkojmë i nesër, do bashkojmë i pas nesër, janë deklarata politike. Problemi është që pa folu shumë, mund të bëhet shumë, për shembull, ja po themu, në fushën akademi, ne kishim një takim me kolegët e Akademisë Shkencave të Prishtinës sot. Dhe ka fushë, përse mos kemi projektet përbashkëta në? Së në ndalon kush, është edhe në konceptin europian, pse mos kemi bordet përbashkëta? Pse të ndodhë që në Shqipëri të mbrohet një temp, po themi, për qytetin e Durrësit, po dhe në Kosovë dikush mbron të njëjtën temp, jo, a i të bëjë një qytet tjetër të themi, historiku i Durrësit mesjet, këtë të bëjtë të Durrësit, a i tjetëri të bëjtë të Drishtit, për shëmull, ose të Shkodrës, ose të Prizrenit. Do me thënë, ka fusha që ne nuk i kemi shfrytzuar, për mos thënë pasaj për luftrat, më thonjë, zë absurde, për patatet, për qumshin, për kuota, për gjera të cilat janë, këto janë defekte të politikës. Dhe do të thosha që njerëzit, për para se të thrasin bashkim, do me thënë është mirë të gjykojnë politikanët e tyre sa punojnë realisht për këtë. Unë me gjitha të besoj në shpejtësinë e bashkimit, se sa në pritjen e krijimit e asaj mase. Shiko, mos harrojmë dhe rasit. Historia njëvë dhe rastësit. E këpton, mund të vinë një rast. Rasi, ma shumë, rasi, mranda një mërkulli, është pavarësia Kosovës. Pavarësia Kosovës? Me që kemi këtu, u puq një rastërsi e shkëllqyër, do me thëmë. Sikur... Por, pati dhe gacmimin nga brënda. Po, mos tishte u qëtëroja. Po, pati një tribut, liria do e do një tribut. Do një kontribut, po do dhe një tribut. Profesor Xhufi, falimderit. Falimderit juve. Që ishit mësafir me ku gabuam, Tiranë-Prishtinë. Kënajsje ime. Pak, po themi rrëfim për gabimet, ma shumë rrëfimi kishte... për pafuqin tonë, zësa... E, për nuk dojë zgjimë, nuk zgjimë në televizion, nuk dojë atësa problemet më lajë shumë. Me qenë se nuk mund të zgjasin dorën për shka Covidit, falimderit shumë. Edhe unë falenderoj juve dhe sukses. Falimderit shumë. Në misioni shumë interesantë.